Muchas gracias. Bien, bien. Kryenisht ndodhemi në tunelin kryesor të Murizit, një tunel i përbërë nga dy tube, ndodhemi në tubin kryesor, ndërkohë që tubi tjetër është tubi ndihmës, lidhen me njëri tjetrin me 11 nye lise, tre prej cilave janë më të gjëra dhe kanë mundësi dhe shkëmbimi. Gjatësia e këtij tuneli është 3789 metra, ndërkohë tunelit ndihmës 3781 metra. Largësia këtu është 6.8 metra, ndërkohë që tuneli i vogël, pra ndihmësit është 4.2 metra. Për të thënë të drejtën, ka qenë një vepër infrastrukturore jashtëzakonisht sfiduese. E kemi nisur këtë tunel në maj të 2019-s, ndërkohë tuneli ndihmës e kemi nisur në korrik të 2019-s. Na është dashur të përballemi me shumë sfide, pasi gjeologjia ka qenë totalisht e paqëndrueshme dhe volumet e gërmimit kanë qenë të mëdha. Në tunelin e vogël kemi gërmuar mbi 120.000 metër kub pra gërmime, ndërkohë që këtu shkon në 334.000 metër kub gërmime. Janë përdorë më shumë se 2.600 ton hekur, pasi ka qenë shumë e nevojshme që të strukturojë në një mënyrë tillë për të qëndruar, pasi hapi fillonte dhe binte për shkak të gjeologjisë argjelore që ka, dhe duhet të themi faktin që kjo është zona ujmbajtëse e Tiranës dhe këtu prurjet gjatë dimrit brënda në tunel kanë arritur deri në 1.000 litra për sekund. Gjë që e ka bërë jashtëzakonisht fituese gjithë procesin e punës, me gjitha të ka pasur një angazhim shumë të madh nga të gjithë grupet që kanë qënë duke punuar. Kemi pasur mbi 4 fronte që punonin një kosisht dhe nga një përlogaritje që kemi bërë dje, na janë dashur më shumë se 1.400 ditë për tunelin e vogël dhe më shumë se 1.600 ca ditë për këtë tunel, duke konsistuar kështu në 2.85 metra në ditë për tunelin e vogël dhe 2.24 metra në ditë ka qenë ecuria për tunelin e madh. Pra asnjë krahasim me tunelet e tjera që ne kemi bërë gjerë mësot. Sot jemi në fazën finale praktikisht, kemi nisur nga e premtja e shkuar që të shojmë dritë nga ana tjetër dhe sot është përfundimi dhe këtu hapen dhe mbarojnë përfundimisht gërmimet dhe ne do vazhdojmë me gjithë tjera ndimet dhe më pas edhe me armatimin e tunelit.
Liga e me dunia e Llogarias, kështu që më duar në tokë, në në sëmishë, dhe që shorë të vitit 2024, është me temi, për të tre vjeqë, ke 26 km të mbarojt, këtu është komplet situatë, dhe sepse edhe avancimi, dhe sa tje për 20 metra, dhe të bërë dhe bërë dhe bërë dhe bërë 1 metra. Edhe për qeset pasarëse, ka me për prapë një dhe kohë, duke dhe po temi 5 mishë me kohën që në duhet në dyre e Llogarias. Sezoni tim është që dashu shumë vështirë sepse prania e ujit, që shkon deri në 1 metër. Sekond është më ka pasur momente që pasi të tre raste është pas të përmbytje, që sa kanë lënë në 2-3 javë punë. Kjo kohë që është tani më shumë nga lejon që të bëjmë shumë mirë. Do të bëjmë maksimumin e garancis, pastaj ajo është e sigurt. Filloi tuneli, gjithë specialistët thonë që garancia ka të mbarojë. Parallel për rësullu. Në tolle dënejë është nuk jetë një javë. Në parë në shumë Greqia. Dënejë me informacion një jetë cikur. Në më të si mund i shojë një dhe 1.5 metrë në avancë. Dhe këtu kemi qenë 2.2. Ishte shë jetë mirë që u hapë parë si parë i vitit. Se këtë në nuk e pristin, ishte përshpejtim. Tani? Këtë thonë vitit dhe jetë si shumë mirë, në pristin në zjanarë. Njështë të marrëjmë me kurën e cikësis, pësaj të marrëjmë marrëjmë. Që nga vini tjetë në diskutohet, por të një dialeme dhe fatit faktu se këtu që asë të një ta. Tani gjithë e si është në kontrolë? Gjithë e sa varjeti e mundësimit e vizisht të vizitor dhe të njënjën e emergjensës me qepa, së që kemi një ndetë të njënjën e vizisht, që është 3.8 km, në pojë që dhe lovera që 6 km ka po aqë. Në mëdhe kemi e kaluar pak së tharë, se që do ishim 5 për së tharë. Për rësujet, organizimi që të nësë kemi shtuar qepa, që të kemi mundësit e vizisht, dhe pra taj kemi këta të faqë, pato të njënjën e vizisht, se praktikisht këtu duket kuota. Ne jemi në zbritje tani dhe aty është kuota normale që do jetë gjithë tuneli, duke qenë se aty është mbyllur armatimi. Do të thonë këtu shumë jemi sigurt që është se për shkak të portit shumë të tjerë. Praktikisht kemi një kurnaz në jetë të dorë. Sepse versionet të janë ata poshtë, kurse është versionet të janë ata. Në shumë vetë të tjerë dhe tonë, që të cilat përveç, sasisë, kilometra keni deri tani të armatuar? Do të dalë këtu pikë 5. Në total, se jemi flasim midis të dy tuneleve. Apo brenda këtij? Në të tunelin madh janë 2.5. 2.5, okay. Në tunelin e vogël do të jetë rreth. Do të thënë më shumë se 1/3. Po, janë edhe 1.2 kilometra. Okay. Ku jemi tani? Si që kemi ardhur me tonë, do të vazhdojmë brenda janarit, do të gjithë kjo zonë që sapo ecim, do të betonojmë. Tu jemi tani. Në Garcia. Kjo është duke u nis nga bordurat nga themelët, është energjia që del 6.8. Edhe betoni që shohim këtu, betoni final është po ashtu i armuar, komplet me jetë. Gjë që projekt po themi ka qenë parashkruar. Gjithashtu themelët e gjithë. Nuk ka pasur asë një kosto të shtuar, pra shifra me cilën është nënshkruar kontrata është ajo që është edhe në ditët e sotme, përvërsirë se janë thënë shumë për kosto ekstra, për kosto të psheura, jo ka shumë një kontrat
e cila ka parashikuar edhe le të themi kostot e fshehura, kështu që ne nuk kemi pasur asnjë kosto tjetër. Me buxhet në shtesë shtetit patjetër që do kishte pasur. Zhurigjia me shumë surpriza, po edhe I ngeli koste e kompanisë, po nëse me këtë, unë dhe ishim bërë me PPP, po dhe ishim bërë me shteti, tu nuk dilej nga tuneli për një 15 vit. Kryeministër, duhet temi një fakt që gjeologjia e Tiranës, pavarësisht se këtu është argjelore dhe diku tjetër mund tjetë shtuf, gjeologjia e gjithë zonës Tiranës, gjë që kemi hasur edhe kur ndërtojmë në kantieret e tjera, si për shembull Nunaz dhe Madhe në zonën e Fargës apo jo Evis, është një gjeologji sfiduse, nuk ka fare krahasim me pjesë të tjera të vendit, pasi është zonë ujmbajtëse, prandaj edhe është ndërtuar kryeqyteti këtu dhe nga ana tjetër komponentët gjeologjik janë gjithmonë të dobët. Janë ose shtuf ose argjil. Kështu që është ky problem për sa I përket zonës Tiranës. Vështirësi kemi hasur nga ana tjetër edhe në bypassin e Vlorës, nëse ju kujtohet, duke qenë se është një zonë që ka qenë zonë mbuluar nga deti, pra dhe kavernat janë të gjitha bosh. Tunel Llogaras jo, pasi është burgu qerori gjithmonë. Qerori Tunel Llogaras ka pasur sa shpellë atë. Pavë, do të thotë të cilat na kanë marr pak kohë, po na eksperiencë ju vetëm kur vjen se këtë tunel. Tunel Llogaras është ka ndjer shumë I madh, sigurisht po ka krahasim çka. Ai duket se janë ndër rrugën që janë ndër keq. I vetmi zhgënjim që kemi pasur, po patjetër. I vetmi zhgënjim që kemi pasur në Llogara prisnim që të gjenim ujë. Kjo ka qenë plani I akumet dhe nuk patë mundësi kur që të gjeni mujë, rjedhjet ishin shumë të vogla dhe ato ishin nga mbledhjet e shiut. Gjithë pjesa tjetër pastaj ka qenë totalisht siç e kishte parashikuar projekti I kompanisë austriake që ne morëm në fazën e parë përmes një gare ndërkombëtare, gjë që është shumë e rëndësishme dhe ne tashmë e aplikojmë me të gjitha infrastrukturat tona të rëndësishme, siç është porti, aeroporti apo edhe bypasset që po përgatitemi të hapim. Në qershor, në 30 qershor, na është dhënë fjala nga kompania që po ndërton që do të dorëzoj gjithçka brenda sezonit, para nisjes së sezonit le të themi një korrikut, megjithse në kontratë ne kemi 36 muaj që I vjen nëntor. Po, nëntor vitit tjetër 2024, pasi kemi filluar në 14 nëntor apo jo? Të 2021. Shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit.